projecte per cultur në kuadrët të qendrës. Si që më ndoni, është parë përshtypje e kemi rreth ftesës apo rreth pjesëmarrjes profesor Sedat Kuqit në këtë event sot? Po, unë mendoj që vetë pjesëmarrja e profesor Sedat Kuqit është një shembull shumë i mirë, për, sidomos për ne mërbatën, për një pjesë të modhe edhe të muzicianëve të ri dhe të gjitha të ardhashët të muzikës shqiptare, të pasër shqiptare. Profesor Kuqi erdhi me një repertoar shumë të përzjedhur, i kishte përzjedhur të them disa nga pelat më të njohur të muzikës tonë popullore të jetës shqiptare dhe i interpretoi me një mjeshtri shumë të mirë, mendoj. Gjatë kësaj në mbrëmje, mund të themi këtij eventit, atëherë profesor Kuqi prezantoi një varg, domethënë këngëve të ndryshme, të interpretuara në kohë të ndryshme dhe dha një shembull shumë të mirë se si do të kënduat kënga e bukur shqiptare, si është orkestruar më herët, si ka filluar më herët, si duhet të orkestruat tash, si duhet të këndohet. Edhe mendoj që është një shembull konkret sa i përket të muzicianëve të rinj, të cilët dëshirojnë të merren në muzikë, po ashtu edhe një shembull shumë i mirë për muzikologët e huaj, të cilët kanë shumë pak materiale sa i përket muzikës me thënë shqiptare. Po pra, bashkim, kjo ishte edhe pyetja ime e ardhshme, pasi që në Mërgat vinë shumë këngëtarë të zhanreve të ndryshme, po nëse paku, apo hiq, ka ti hiq në këtë zhanë, si profesorit, si çka mund bëjmë edhe ma tepër që ta zhëm kureshtin të rinia jonë në Mërgat për muzika të tila? Po, shqeqon në mendoj e rinia edhe publiku duhet të kultivohet për muzikën e vjetër qytetare, me muzikën e bukur qytetare edhe me muzikën e bukur tonë popullore. Nuk kemi nevoj ne që të t'ju ofrojmë vetë muzikën. Unë nuk jam asë gjë kundër saj përket muzikës tallava në atë aspektin, po muzika tallava duhet të interpretohet nga njerëzit që është muzike që interpretojnë muzikën tallava. Muzika tallava është një muzikë improvizuar, që është muzikë e rombe edhe e ashkalime, që dhe të interpretojnë për bukuri, që dhe me gjithë endje, me gjithë që do të ndëgjoj, dhe do të marrë pjesë me një element tine, tilë, ose këtu në kodër të qendrës, është dikush që ka me komësi rome apo ashkali, dëshiron që të bërë një prezentim me muzikë të lava, është të hapur. Po unë e mendoj, edhe thamë qëto herë që ne shqiptarë nuk dim të bëjmë muzikën të lava, ne dim të bëjmë vetë muzikën e pasër shqiptare, e ne duhet të koncentrojmë në këtë lëmë. Kjo muzikë e pastër shqiptare është bazamenti i muzikave shqiptare. Po, shqeqa, unë mendoj, ne s'ka kemi në pasoni më të modhën e kemi në kulturë, në muzikë, si të osë. Unë e përdoj në arsim në shërë mëse 15 vite në Suedi, asë njëherë nuk më ka ra më në pyjtë dikush nga kolegët e mi për Mozartën apo për të mejë. Këtër më kam pyjtë për muzikën tonë popullore, ritmet, melodia, qka është karakteristike, pse o kjo kështu, është aja dhe më thonë nga qka kemi diçka që në dëllon nga pjesët tjetër Evropës, që kemi shumë pasur, po si s'kemi punuar dhe në nivel atë sa dohet. Unë jam shumë kritik të institucionet tona në Kosovë atje, se muzika e tim, muzika qytetare, muzika e vërtet popullore, muzika folklorike, duhet një rritë në nivelin akademik në universitare. Jo të mbetat në mëshirën e amatorismit. Prandaj edhe ishte kënaqësi të ndëgjojmë profesorin sot me gjithë kë muzikat të përzjedhura. Unë edhe e thash në fjallet ti nga tu se profesori kështë e bërë një përzjedhë shumë të mirë, edhe e thash në sugjerim të vogën për arsye se unë si muzician që e vjëm në Suedi jetëm shumë dinamike. Nëse dojmë një disa nga këto ka në profesori që i ka përzjedhë, që ta interpretojmë nëse të fusëm repertoar si ne, po ashtu edhe disa nga të kujta, ai është mirë që është video në ndëgju ose në gjizimi, po është mirë tjetë edhe e lokalizuar të kjetë dota, që shumë shpejt të jabon të mundshme, që ne mund me marë dhe me përpornu ato. Në atë mënyrë të shpërndohet shumë më lehtë. Ne këtë gjojmë, nuk e kemë problem me zhjetë muzikë popnore, muzikë svetese, muzikë qka të ushë, qka tjetër, muzikë shqiptare kemi shumë shtirë. Ne që jemi në këtë profesion me zhjetë shkruar të përpunuar. Në shembull e marrë, për shembull akordet e Kosovës, sa vite ka pas këngë që janë të përpunuar, muzikë përpunuar, me vitet e tona, zinë këtë në të këmë sërë. Që në këtë në të lizurë, i ka kënu, i kush i ka në të këmë në rinë, në të këmë. Bashkim, si do këtë janë duke vazhdu festën jashtë, ju falemderit shumë për këtë intervistë të shkurtër, përse që do të takohë mi pra për intervista më gjata. Falemderit edhe ju e urimi për televizionin e rinë, e shpresojmë që do kemi bashkëpunim të mërë fjotë në qenë, në qenë kulturore. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër.